Zula, mund të na thuani çfarë lloj aktivitete ose angazhimi keni bërë këtyre ditëve për të dalë në ndihmë ukrainasve, të cilët janë duke përjetuar një luftë të tmerrshme, po themi një konflikt ndërmjet Rusisë dhe shtetit të tyre. Po pamjet që vijnë nga Ukraina kanë tmerruar botën, sidomos për ne kosovarët që kemi përjetuar jo largë luftën dhe ne edhim e kemi përjetuar në lëkurën tonë, në shpirtin tonë dhe edhim saksisht çfarë do të thotë lufta, ne nuk na kanë lënë të qetë këto pamjet që vijnë nga atje, sigurisht sikur të gjithë qytetarët e evropian liridashësit edhe ne e kemi ndjerë thellë këtë dhëmbje. Na kanë prekur skenat të gjithve, sidomos të fëmijëve të cilët po vuajnë dhe pikërisht për këtë duke dashur që të shprejmë solidaritetin tonë me këta fëmijë, me familjet e tyre, me prindrit e tyre, ne kemi ndërmarrë një aksion të cilin e kemi nisur sot dhe përmes të cilit synojmë të grumbullojmë mjete financiare që sa do pak të gjendemi, sidomos fëmijëve dhe të rinjve, të cilët kanë braktisur për shkak të tmerrave të luftës, shtëpitë e tyre, vatrat e tyre të ngrota, nga të cilat po i dëbojnë barbarët rus, të cilët po përdorin të gjithë arsenalin për të shkatruar një kombë të tërë i cili po na mahnit me qëndresën edhe me rezistencën. Thjesht kjo jona është një diçka e vogël, por me dashuri të madhe si shtë të thashtë e nëm Tereza. E përmendo që bëtë fjalë pra për një fond financiar, si do të komunikohet për të ndimuar drejt për drejt? Sa transparent, si do të menagjohet këj fond, si do të dërgohet ndime drejt për të refugjat? Thënë të drejtën, ne kemi menduar saktësisht edhe këtë anën e dërgimit të mjeteve tona financiare atje, pas mobilizimit të përgjithshëm të brenda institucionit tonë, përndryshe Loyola Gymnasium, në vete ka Loyola fillore, shkollën profesionale dhe të gjithë ne jemi angazhuar që t'i mbledhim këto mjete. Mjetet do t'i dorëzohen drejt për drejt shoqatës Concordia e cila ka një deg të vete në Prizren për me të cilin edhe ne punojmë, është një shoqatë që drejtohet nga jezuitët dhe ne kemi një bashkëpunim të mirë me ta. Drejtori i në ekzekutiv zoti Elias Koller ka kontaktuar drejt për drejt me drejtuesit e kësaj qendre të cilët e kanë hapur një qendër të tyre edhe në Moldavi, ku ka shumë refugjat, ku ka shumë fëmijë atje, dhe ne dëshirojmë që mjetet tona financiare t'i dedikohen kësaj qendre për fëmijë dhe të rinj, të blejmë lodra për ta dhe të thjesht të ndihmojmë ekspertët, psikologët dhe profesionistët të cilët po merren me këta fëmijë det për drejt që t'u lehtësojnë përballimin e traumave të luftës të cilat po i përjetojnë. Do të thonë transparenca do të jetë maksimale.